Banka e Shqipërisë përjashton mundësinë e prekjes ekonomisë shqiptare nga deflacioni në një reagim ekskluziv për televizionin Ora News. Institucioni mbikëqyrës bankar thekson se rënja e inflacionit ka ndodhur për shkak të zhvillimeve në tregjet ndërkombëtare. Banka Qendrore thekson se ka analizuar situatën dhe rënja e inflacionit nuk ka ndodhur për shkak të tkurjes konsumit. Konkluzionet paraprake të këtyre analizave sugjerojnë se rënja e inflacionit ka ardhur nga goditjet e ofertës, të cilat në një pjesë të madhe kanë origjinën në zhvillimet e tregjeve ndërkombëtare. Pavarësisht se analizat e deritanishme tregojnë se rënja e inflacionit nuk duket të ketë ardhur nga rënje të papritura të kërkesës dhe konsumit në këtë periudhë, gjithsesi është e qartë që niveli i rritjes ekonomike dhe kërkesës agregate mbeten poshtë niveleve të tyre potenciale dhe vazhdojnë të frenojnë kthimin e inflacionit në objektiv. Banka e Shqipërisë sqaron se ekonomia nuk rrezikohet nga deflacioni. Zhvillimet aktuale në inflacion nuk përbëjnë një situatë deflacioniste dhe as sinjalizojnë për rrezikun e një situate të tillë në të ardhmen. Situatat deflacioniste lidhen me periudha recesioni ekonomik apo me goditje të forta dhe të zgjatura nga ana e ofertës. Të dhënat zyrtare mbi aktivitetin e brendshëm ekonomik nuk përmbajnë sinjale të tilla në këtë drejtim. Po ashtu, parashikimet për tregun ndërkombëtar sugjerojnë se ndoshta cikli rënës si çmimeve të naftës dhe të produkteve të tjera e ka arritur tashmë pikun e vet. Gjithsesi, Banka e Shqipërisë do të mbetet në monitorim të vazhdueshëm të situatës dhe do të komunikojë me transparencë konkluzionet dhe masat e saj. Për Bankën e Shqipërisë, rënja e inflacionit është e përkohshme, gjithsesi nuk përjashtohet një ndërhyrje në politikën monetare nëse situata nuk shkon sipas parashikimeve. Kjo rënje e fortë e inflacionit pritet të jetë kalimtare, pavarësisht kozgjatjes së saj. Në varësi të shmangjeve të konstatuara nga parashikimet tona paraardhëse, ato mund të bëhen subjekt i reagimit të politikës monetare. Instituti Statistikave raportoi se në shkurt inflacioni zbriti në 0.2%. Ky është niveli më i ulët që prej vitit 2003.